Lëvizja socialiste për integrim, banda më famkeqe plaçkitjes në Shqipëri në ndritimin e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, është përfshirë në kaos, paranojë dhe panik, për shkak të rrethimit nga grupi special kundër krimit zgjedhor. Gjatë ditëve të fundit, grupet e shtabeve të LSI-s, të cilët ende nuk ja kanë mbathur në drejtim të PS-s dhe PD-s, kanë nisur të shkallmojnë muret dhe tavanet e zyrave, në kërkim të përgjuesve që ka vendosur struktura shtetërore policore, në përbërje të së cilës ka edhe agjent të huaj. Fillimisht, shkallmimi I mureve të zyrave nisi në Durrës ku drejtuesit e LSI-s, Juankuan Metës, se kishte futur përgjues në zyra djali I Lefter Kokës, mbi të cilin Meta ka nisur prej disa javësh një fushat kërcënimesh dhe shantazhi. Por ditët e fundit, zyrat elektorale të LSI duket sikur po I nënshtrojnë rikonstruksionit të brendshëm për shkak të shkatërimit të mureve, tavaneve dhe mobiljeve për gjetur përgjuesit, që dyshohet se janë futur në mënyrat nga më të sofistikuarat. Nga paranoja e tmerrshme se po përgjohen duke bërë pazare dhe do të përfundojnë në duart e SPAK, njerëzit e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit kanë nisur të shkallmojnë edhe makinat e LSI, makinat personale dhe banesat e tyre private. Për shkak të frikës nga përgjimi, në disa zyra elektorale të LSI janë pezulluar diskutimet në mbledhje. Ditët e fundit mbledhjet po zhvillohen në mjedise të hapura në terren dhe në grupe të vogla. Monika Kryemadhi pretendon se përgjimi po kryhet nga operacionali e ministrisë së brendshme. Disa ditë më parë, Ilir Meta tha se ai ishte më I survejuari dhe I përgjuari, pothuajse çdo takim I dyshimt I Metës, nëpër skuta me njerëz të dyshimt, fotografohet. Ditët e fundit u publikua një tjetër foto ku Meta ishte maskuar me kapuç duke takuar një personazh në gjirin e Lalzit. Dy ditë më parë, kryetaria e LSI Monika Kryemadhi u shpreh se po përgjohej natë e ditë. Kam një problem shumë të madh me telefonin. Prej dy javësh nuk mund të shoh asnjë story në Instagram pasi më përgjohet telefoni. Të gjithë kandidatët e LSI-s janë në përgjim prej 3-4 muajsh nga operacionali e ministrisë së brendshme, të gjithë nëpunësit e operacionales. Shish, të gjithë janë në shërbim për të na përgjuar. U kemi gjetur edhe përgjuesit ambiental në ambientet tona. Tha Kryemadhi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.